Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kledi Kadiu bëhet baba për herë të dytë, me foton e parë zbulon emrin. Kledi Kadiu është bërë baba për herë të dytë, këtë herë erdhi në jetë djali i parë i familjes së vogël. Lajmin e dhan balerini dhe bashkëshorti i tij me anë të postimeve në Instagram ku shfaqet dora e të voglit. Djalin e pagëzuan me emrin Gabriel. Ai shkruan: "Gabriel, 3.93 gram dashuri e pastër." Çifti i njohur janë prindër edhe të një vajze që quhet Lea, që tani është zyrtarisht motra e madhe e Gabrielit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin Metropol. Gjithashtu, klikoni zilen për të marrë çdo informacion.